Yedi. Përshëndetje për ju familje të dëshmorëve. Ish ushtar të ushtrisë shlirimtare për Preshev, Medveç dhe Bujanoc, të nderuar bashkëfratar, mysafir dhe simpatizant të Partisë Demokratike. Përshëndetje të veçantë për zotrin Agi Parifin dhe kryetarin e komunës së Dardanës, zotrin Shaip Surdullin. Sot po fillojnë fushatën elektorale lirshëm në fshatin ton Breznic, sepse gjithmonë ka pasur trima që e kanë sakrifikuar edhe më të shtrejtën e tyre për liri, duke u nisur nga lam Breznica e deri te dëshmorët të ushtrisë shlirimtare për Preshev, Medveç e Bujanovc, ku në mesin... Ku në mesin e shumë dëshmorëve tanë ranë heroikisht në mbrojtje të trojeve shqiptare edhe dy dëshmorëve tanë, Sherif Januzi dhe Enver Bajrami. Për nderë të këtyre dëshmorëve dhe dëshmorëve tjerë të rëmë për liri, juftoj që t'i nderoj me një minut heshtje. Lavdi. Në vazhdim e ftoj të marr fjalën kryetarin e ndegës së Partisë Demokratike në fshatin Breznic, i nderuari Nazmi Duraku.